Akademishëm Leonit ju them që ishte një drejtim shumë i suksesshëm i Shqipërisë, i Ministrisë së Mbrojtjes së Republikës Shqipërisë, ky aktivitet i rëndësishëm shumë për rajonin. Karta A5-së dhe Bashkuarët e Amerikës është një organizëm i cili që kur është krijuar ka funksionuar si një organizëm në unitet, si një organizëm që është përgjigjur kërkesave, nevojave në NATO, kërkesave, nevojave të sigurisë së vendeve të rajonit, kërkesave, nevojave të sigurisë më shumë se sa vetëm vendeve të rajonit. Shqipëria ka pasur leadership-in në gjatë vitit 2014, do ta mbajtë leadership deri në mars të vitit ardhshëm dhe drejtimi i ditës parë e mbledhjes të këtij organizmi ishte me të vërtetë sa i suksesshëm, aq edhe i rëndësishëm për konkluzionet në të cilat doli. Ka zhvillime gjeopolitike të rëndësishme, me të cilat sigurisht konferenca dytore u mor, dhe jo vetëm kaq, ka zhvillime të rëndësishme për të cilat duhet marr vendime të rëndësishme. Dhe kjo e bën unitetin midis vendeve anëtare të APS-s, por edhe atyre që aspirojnë apo janë partnere të këtij organizmi, të mund të veprojnë, të sillen, të mund të përgjigjen në të njëjtën mënyrë, nëpërmjet rritjes kapaciteteve, nëpërmjet një konfigurimi i cili mund të jetë i suksesshëm edhe në rastin e pjesëmarrjes në misionin Resolute Support mbas misionit ISAF. E them këtë sepse u hodhet ideja më së pari nga Shqipëria, e cila u mbështet pastaj nga zëvendës asistentja e sekretarit të mbrojtjes Hegel, që ne mund të marrim pjesë si APS në një mision që t'i atashohet misionit Resolute Support Mission në Afganistan, duke plotësuar një nga detyrimet NATO që kemi atje. Për te i kësaj, bisedime dy palqe me ministrin Çeku dhe që përfunduan me ministrin e mbrojtjes së Republikës Turqisë, pa harruar bisedimet me zonjën Farkas dhe pa harruar të gjitha bisedimet e tjera me të gjithë homologët, e bëjnë këtë event akoma më të rëndësishëm. E përmend ministrin Çeku sepse Kosova mori pjesë dje në mbledhje dhe ju siguroj që kjo iniciativë, iniciativa e APS-s është një portë e mirë hyrëse drejt rrugës së pakthim të integrimit NATO, për të cilën forcat e sigurisë Kosovës dhe shtetet e tjera aspiruese janë duke punuar. Kam pasur nderin sot jo vetëm të takoj ministrin e mbrojtjes turke, por edhe të nënshkruaj marrëveshjen e 2014-ës, e cila do të afektoj në 2015-ën me një grant të dhënë nga qeveria turke për modernizimin e forcave të armatosura shqiptare, bashkëpunim, sidomos në një terren konkret si që është atashimi i një uniteti ushtarak të forcave të armatosura shqiptare pranë një komande turke në Kabul. Modernizimi që vjen ndihmuar edhe nga një pjesë e këtij fondi do të shkojë drejt për drejt për forcat e armatosura, si në mjete, ashtu dhe në përgatitje, dhe kjo e bën të justifikueshme jo vetëm shumën e konsiderueshme për rreth 3 milion euro që kjo marrëveshje përmbledh, por bën të mundur rritjen në një nivel tjetër të bashkëpunimit midis dy vendeve tona, të dyja vende partnera anëtare të NATO-s.